Mirë do të themi në studio për bisedën e fundit për sot, duket se ka qenë emisioni i korçarëve dita e sotme dhe sigurisht personazhi që do të kemi vijim është në të vërtet një ikon e volejbollit jo vetëm shqiptar, por dhe amerikan dhe aty botror. Është fjala për Donald Suxhon, ish kapiten e kombëtares amerikane të volejbollit, cilin e përshëndes. Donald, përshëndetje, faleminderit që e gjetë kohën. Xhoi, shumë faleminderit, jam shumë i gëzuar që jemi me juve. Si e kaloni? Mirë, dhe ne jemi gjithashtu shumë të gëzuar që Donald i rikthehet në Shqiptari, po themi, të shojmë me stemën e Kosovës, vjen për një projekt me kombëtaren e vajzave U17 të Kosovës, apo jo? Po, jam shumë i gëzuar të kthehem në sistemin e Shqipërinë e Madhe, me një mu volejbollin shqiptar. Dhe me bëj një punë të bukur për një 2 javë, sepse kemi një kampionat të rëndësishëm në Turqi javë tjetër. Donald, si po shkon puna, ku po fokusohesh më kryesisht? Mediat kosovare kanë shkruar për një modernizim të formës së trajningut, të cilin ju e njihni mirë prej shumë vitesh si lojtar aktiv, por tashmë edhe në anën tjetër, po themi të volejbollit që është stoli pankina. Po, këtu ka një iniciativë shumë të mirë nga Komiteti Olimpik, nga Federata e Kosovës, nga klubet e Kosovës, me gjithë trajnerët, dhe ka një investim dhe një përpjekje që të ngrenë atë strukturën e trajnimit të rejave dhe të rinjve, dhe për mua ajo është gjëja më e rëndësishme, sepse çdo e ardhme e një shteti, çdo e ardhme e një sporti janë të rinjtë të rejat, dhe unë jam shumë gëzuar si më kanë ftuar si mik, dhe është një nder i madh, që të paktën t'jap atë eksperiencën time të trajnimit, t'jap atë eksperiencën time për lojën, për strukturën, për mendimin, për gjëra fizike, taktike dhe është një projekt që më ta mbajnë për shumë vite. Donald, për sa kohë do të qëndrosh në Kosovë? Është folur për një muaj, është diskutuar gjithashtu për një qëndrim më të gjatë tëndin, mund na shpjegosh pak më konkretisht si do të jetë e fokusuar puna juaj atje? Tani për tani, kjo është e parë që po grumbullohemi me, si thonë, U17, gjithë gocat janë të reja, janë 14 vjeç, 15 vjeç, dhe jemi lidhur këtu në Prishtinë, në një hotel, i kemi grumbulluar, bëjmë stërvitje 2 herë në ditë, kemi me ushqim, me fizio, me preparatim fizik, dhe deri të martën ne ikim në Turqi për kampionatin ballkanik. Kjo është edhe parë që po bëjmë, dhe kemi shumë shpresa që t'i bëjmë më të ardhmen çik më shumë, sepse edhe unë jam në Amerikë, jam i angazhuar, dhe s'kam shumë mundësi të më thënë të vi për një muaj ose 2 muaj, po që pak e sakt që jemi nga Korça. Mund të ketë bashkëpunim më afatgjatë dhe duket sikur Kosova si shtet motër i jep një leksion Shqipërisë. Ju në mos gaboj jeni kthyer dhe për një kompeticion me studentin, nuk e di nëse e mbaj mend sakt. Po. Po. Jam kthyer në 2015, kam luajtur për Ultomorin, për profesor Ultomorin, ka qenë një kënaqësi shumë e madhe kur e kam bërë karrierën, kemi luajtur me çuna nga studenti, kemi bërë në Ungari dhe këtu në Kosovë, këta po bashkëpunojnë shumë dhe me Federatën e Shqipërisë në radhë të parë. Për shembull këtë diel jam shumë i kënaqur që ekipi i Korçës do vinë në Gjilan të luajë femrat, kështu që nuk di ku do bëjmë tifoz për Korçën ose për Gjilanin. Po Bashkëpunojnë shumë, po. Ju pa dyshim jeni një ikon shumë e vlerësuar në Shtetet Bashkuara dhe në Shqipëri, sigurisht, por si ka qenë komunikimi me atë dheun? Ke patur vazhdimisht ftesa për bashkëpunim, kanë qenë inkurajuese për ju? Unë di gjithashtu që ju edhe keni kontribuar, qoftë në forma modeste, por me mundësi tuaja jeni gjendur volejbollit. Po, unë më thënë 100% jam shumë angazhuar dhe kam shumë komunikacion dhe me Federatën e Shqipërisë dhe me miqtë mi trajnerë në Tiranë, në Kosh, në Shkodër dhe paka shumë tashi më shumë në Kosovë, ku më kanë thirrur në 2010 të shkoj në Gjilan, Loriki Lazi, trajneri i kombëtares Kosovës dhe kam mbajtur atë si them shoqërinë e sportit dhe kur kam pasur mundësi më kam ftuar edhe në Shqipëri të bëjmë trajneri kombëtares me meshkut, të ndihmoj dhe me femrat, po s'kam pas mundësi më përpara. Tani me që jam i angazhuar me një projekt të volejbollit në Florida, kam çik më mundësi dhe më kohë që të shkëputem, të shkoj në Shqipëri
ose në Kosovë, dhe të pak të në tjama të tjapa të eksperiencën time dhe ndimën time. Donald, flasim pak dhe për profilin tuaj, muaj një gjëmë bën shumë krenar që jeni nga Korça dhe jeni pjesë e ekselencës korçare në Shtetet Bashkuara. Do doja të kthehesha pak në fëmirin tuaj, në adoleshencën tuaj, kur ju patët edhe nisjen e formimit tuaj profesional, një intervistë që kemi bërë bashkë për para 10 vitesh, më zgaboj, një kohë shumë e konsiderueshme, më thatë që kujtonit vrapin me babajnë në kodrat e Korçës, tërvitjen intensive, si ishte paka shumë të riteshe nga aspekti sportiv në Korçë? Korça kam qenë me fatë, përta se kemi pasur një traditë sportit, gjithë qunat e lagjes, që i temin e gjithë trajnjerët, ishin angazhuar në ato kohën e komunizmit, në kohën të bukra që kemi kaluar si të vegjel, me bo shumë stërvitje në shkollë, pas shkollës, me shoqëri, po edhe më thënë, një vetëm babaj, po edhe unë këton kam qenë me fatë, dhe mamaja në lantë e robot atërë, se s'kishim mujo për të ngrenë atërë, që dhe babaj dhe mamaja dhe vlaj math janë angazhuar shumë, të në kam bërë një investim shumë të math për mua, që të ndimonin të bërë atër stërvite, po ka qenë me shumë punë, gjdo mëngjes me vrap në morav, të shi kam bërë rrugë për në mbarafë, njerëzit shkojnë me makina, të shkojnë me mbarafë. Po, unë i kam thënë gjithë botës, aty në Korçë që jam bërë, me ato stërvitje, me ato shoqëri, me ato ajrin e pastër, me vrapë nga kodra, dhe me shumë natë në palatë i Korçës, e mbyllën janë palatën i Korçës në orën 10 të natës, kë bërë pasime në Korçë, kështu që pa punë nuk ka s'ka të artme. Donald, dhe luajtët edhe me ekipe në Shqipëri, por dhe me kombëtaren në zgaboj, për disa vite? Po, kam luajtur për kombëtaren të rinjve, me 91-shin, 92-shin, 93-shin, kemi shku në Balkan, njerë kemi dalë në vënd të dytë, kemi marë medalje, ka qenë një gjë fantastike për Shqipërin, pastaj, më thonë, kam luajtur për studentin, me profesor Ulto Morin, kemi luajtur për Champions League në Portugali, në 94-ën, dhe pastaj 95-ën i ka në Amerikë. Kështë kam kaluar, kemi pasur një brez shumë të mirë të rinjve, depara të rinjve në Korçë dhe në Tiranë dhe në Shqipëri. Fatkesish koha që ishë matere ishin rëmuj, keos dhe nuk na ecin mirë të në Shqipëri. Donald, flasim për vajtjen në Amerikë, është një ndryshim realiteti, kam përshtypje në Shqipërinë pas komunizmit, kur ishim ende, po themi, transitiv në demokraci. Si ishte ndryshimi në jetën tënde? Shkove me viza, aplikove për një tipologji vize të caktuar, apo ishte lotaria amerikane? Jo, gjyshen e kësim amerikane dhe gjyshja i ku më në thejnjishin u këthyën Amerikë, ishte lëndën Amerikë dhe këne bëva të vizat bretën 5 vjetë për në ardhë vizat familjare dhe më në 95-ën në ardhë vizat dhe ikim shumë njërë nga Korça në Boston, pa anglisht, pa pasur asë një ndër, asë një mënyrë, nuk e dinim si që Amerika, atër s'kishim asë video, asë televizor, asë telefona, që da dinim Amerikën dhe kemi vajtu në Boston, fati math dhe fati keshës. Nuk e kishe shumë vështirë në Boston se ka shumë korçarë, është komuniteti më i madhë, apo jo? Ka shumë korçarë dhe ishim e fatë, sepse kishim një kishë të mirë me shëqiri korçarë dhe si temi ma të brezën e vjetër shqiptarë amerikanë, që në ndimuan shumë në fillim, po ka qenë shumë e vështirë të gjojë, sepse pa gjuhë, punonim tre punë në ditë, Shfar punë e bëje në fillim, Donald, për para se të filloj e volejbollit? A i kushuriri nga futi, më thënë, këna ndej një muaj në një shpi dhe pastaj tha, nese do e fëllosh punë, do e lash pjata në spital, tetor dhe natën, edhe natën nga ora 8 natës dhe më një të mëngjesit do shesë të sambëlsira. Kështu që për 9 muaj, 12 muaj, ishim paguar $7 në orë, menim lekë mirë, ishim të kënaqur, po pa dashurje, këpton, se përse unë kësa dashurin e sportit, po për një vit u lodhëm shumë, u lodhëm shumë. Donald, dhe pastaj rikthesh në volejbol një fati mirë dhe për babajnë tuajnë më zgaboj që u bët trajner volejboli, apo jo? Si u bët tranzicioni sërish rikthimit të volejboli? Pas një viti që ishme aty duke punuar, e kuptoni, i thash babaj tim që unë jam e mërzitu fatkesi, se kuptoni, s'duat punoj, duat lasë volejboll, dhe duke kërkuar ndim në kisha, në shkolla shqiptare, me kushurin, me miqë aty në Boston, dhe e kuptoni, duke
u takua me shkollën e mesme aty dhe babai tim dhe un dhe na afruan një si prov, e kupton, shkonim aty të bënim çik stërvitje. Pra trial, siç I thon edhe Amerika. Bravo, për trial dhe unë lash një punë, fillova të bëja çik më shumë sport, një çik më shumë sport dhe merrja një shansi që trajnerët më pan dhe më dhan një prov për në kolegj dhe kur ikam në kolegj I dha babit tim dhe një shans të bëhet si zvan trajner në shkollë, në klube dhe babi ka qenë trajner për 25 vjet në shkollat e mesme dhe klubet në Boston amerikane dhe ka dashur shumë ka bërë shumë sukses, ka fituar kupën e Bostonit, kupën Amerikës dhe ka vënë shumë çuna dhe goca në kolegj. Kështu që e vazhduam atë karrierën e volejbollit. Donald, por duhet thënë që volejbolli nuk ka rëndësi në sporteve klasike, po themi në Amerikë, por pati një iniciativë nga shteti për ta forcuar si projekt, për shembull bejsbolli ose futbolli amerikan dhe basketbolli kanë një ndjekshmëri më të madhe. Çfarë ndodhi me volejbollin në Shtetet Bashkuara dhe si u përfshit me kombëtaren amerikane? Po, po në përgjithësi në Shtetet Bashkuara të Amerikës volejbolli është shumë I fortë në moshat e vogla, të reja dhe në kolegje dhe ka numra shumë të mëdha, ka një kompeticion shumë të madh dhe nuk ka ligë profesioniste, ne shkuam në Evropë të luznim. Po me, pas kolegjit kombëtari I Amerikës I mbledh gjithë lotarët më të mirë të Amerikës, I grumbullon në qendra olimpike në Colorado Springs dhe I trajnon për 3-4 vjet të bëjmë për lojat olimpike. Tashi këto kohë të fundit është një iniciativë shumë e madhe nga shteti dhe nga sektori privat, po hapi liga profesioniste për femra dhe për meshkuj. Dhe do jetë shumë mirë për të ardhmen. Por në fillim kemi qenë duke luajtur në kolegj, trajnerim me ekipin amerikan dhe pastaj në dimër shkonin në Evropë të luasin profesionist. Donald, eksperienca me kombëtaren amerikane, ju ishit një setër, mund ma thuash në Shqip, se çfarë nën kupton? Setër është organizatori I ekipit, edhe në lojë, edhe pas lojës. Dhe keni mbajtur dhe po themi shiritin e kapitenin, volejboll nuk ka një shirit konkret, por pse tu besua diçka e tillë? Ishte fryt I punës tuaj, I angazhimit? Po, aty në Amerikë ka një gjë shumë të bukur që pike parë është kompeticioni, pike dytë është puna e fort dhe pike tretë gjithë lojtarët bëjnë votim për kapiten, nuk e dërgon trajneri, kështu që unë me atë frymë shqiptare, me atë kokë të fortë që kemi neve, me zemrën e madhe, me shumë punë, e kuptojmë, kam rëtë rëgjera dhe gjithmonë kur kam qenë me kombëtar Amerikës, si themi ne, unë kam qenë një lider me punë, jo me fjalë. Dhe me atë punë që kam bërë, më kam shfrëzuar shumë. Donald, eksperiencat më të mira me kombëtaren, keni marrë pjesë në 2 apo 3 lojra olimpike, mund më saksosh? Po, unë dhe isha në 3 lojra olimpike, në Kinë, kam vra këmbën, kam vra kilin, po gja me bukur Xhoi ka qenë në Greqi në 2004, duke lojtë e lojra olimpike greke, sepse unë më 94, për para se t'ik janë në Amerikë, kam ikur më këmbë, nga Korça, Sadanik, me shëqëri, me bëj një stërvitje, kishim një shansë, ty janë një ekip profesionist, Grekët nuk më lanë, më shuam prapë në shpi, sepse atërë kishim relacion shumë të keqë me Greqin, dhe 10 vjetë më shumë, jam me kombëtaren amerikane, duke lojtur si kapiteni dhe duke lojtur një nga lojat më fantastike, kishim në çrek finale kundra Greqis, po mundeshim 21-11, set I 4, dhe ka qenë një më të në biggest comeback of Olympic history, që I thonë, dhe aty kam... Pra, thesa më e madhe një histori në lojrave olimpike. Olimpike, pro, dhe aty ka qenë një gjë fantastike, po gjë, për mua, Endras ka qenë tik në Amerikë. Endras ka qenë kurtje me kombëtaren amerikane. Endras ishte kurtje ishte në lojët olimpike, kështu që për mua kur kam vajtur aty, çdo lojë olimpike kam qarë. Kam qarë si fëmijë sepse ka qenë një emocion jashtëzakonisht, e kupton, duke I qenë pikë së pari si Donald Suxhos në Korçë, po pikë dytë si me ekipa amerikan duke ecur në lojrat olimpike, ka qenë një eksperiencë që ta mbaj për gjithë jetën. Donald, volejbollit ka çuar në të gjithë botën, kam përshtypjen, keni luajtur me shumë klube, CV-ja juaj është shumë e pasur, mund na I përshkruash pak a shumë eksperiencat më të veçanta, kam përshtypjen ke luajtur dhe në Greqi si profesionist. Po, kam luajtur në Greqi në Olympiakos, edhe ka qenë një gjë shumë e veçantë, Xhoi, sepse kam luajtur me ekipin grek. Pas një viti kur I mundëm në lojët olimpike dhe ekipi Olympiakos ka qenë gjithë çuna që ishin në kombëtare, kështu që s'më deshin shumë aty, po kam qenë në Itali për 7 vjet, në Turqi për 3 vjet, kam qenë në Poloni, në Rusi, kam qenë në Argentinë, në Dubai,
Gjëra më të bukur ka qenë në Turqi, kemi fituar kampionat dy herë dhe në Itali kam luajtur 7 vjet dhe kemi fituar Superkupën. Mm-hmm. Gjithë eksperjenca ka qenë fantastike sepse kanë qenë popull tjetër, tradita të gjitha të tjera, po për mua me u merë me njerëz të tjerë, me kultura të tjera, kam mësuar shumë dhe nga sporti dhe nga shoqëria, kam bërë mik në gjithë botën dhe gjithashtu jam bërë lojtar dhe më i mirë sepse duhesh të adoptohesh me kultura dhe me trajnerë të tjerë që nuk janë si amerikanët. Donald, në fund do ndalemi tek familja juaj, ndonjë nga fëmijët që ka pasionin e babait dhe bashortja juaj mos gaboj është gjithashtu ish volejbollist apo jo? Po, gjithashtu. A ju qërë një matë ka lëtë volejbol, ka qërë në kolegji tim, a ke USA, në Kaliforni për 3 vjetë. Mm-hmm. Kam të qërat të tjerë, qërë një që është 9 vjetë, që është majtosh, duke nuk është pasus, për shyter, dhe a ju 5 vjetë që të bëtë futbolist. Ta shiu, okay, për mua, Xhoi, unë kam qef sportin, sepse sporti është një gjë fantastike, si sport, nuk ka rëndësi qarë sport të luaz, po me të nduaj që të luaj sport, të nga banë gjallë. Donald, një mesaj për të rinjtë në Shqipëri, dhe një ndër që e ke për sportin këtu, qëfar do të doje të shikoje më shumë nga të rinjtë, edhe nga autoritetet që kanë në dorë aktivitetet sportive? Po, për mua, sporti dhe stërvitja do të bëhet me qëllim. Çdo ditë që bën sport, çdo ditë që bën stërvitje, do ta bësh me qëllim që të bëhesh më mirë se dje. Dhe pika e dytë është neve nuk e dim të ardhmen, nuk e kontrollojmë të ardhmen, unë se dija të ardhmen fare, të rinjt në këtë punë, në këtë kohë kanë më shumë mundësi se mua, kam qenë 95, kështu që të punojnë fort, të punojnë me qëllim, të punojnë me pasion, dhe unë kam shumë dëshirë që dhe qeveria dhe sektori privat dhe komitetet olimpike të investojnë për të rinjt, sepse ata kanë nevojë për ndihmë, sepse gjatë punat e mira nuk bëhen vetë, jo, kanë të gjithë nevojë për mundësi. Dhe nga struktura dhe investimi financial, po dhe trajnier që të ndihmojnë. Dhe pike fundit janë prindrit. Prindrit, se s'pë kanë ndihmuar mua, mami, babi, kushurin, ka nevoj që dhe prindrit të angazhojnë me fëmijët. Donald, ishte shumë gënaqësi të bisedonim. Ne të presim në studio herën tjetër, nëse do kesh mundësi, dhe të urojmë shumë sukses në këtë projekt që ke ndërmarrë. Na bëhet shumë qefi. Shumë faleminderit dhe unë juroj shumë suksese. Faleminderit, Donald. Mirupafshim. Mirë, ishim me Donald Suxhon, padyshim një ikon në volejbollit, siç e thash edhe në fillim, u bëm pak a shumë një bisedë të ngrohtë në lidhje me projekt fundit që ai ka ndërmarrë në Kosovë, por dhe profilin e tij si volejbollist elitar. Këtu mbyllet edhe ky emision për ditën e sotme. Unë ju falenderoj shumë që qëndruat me ne. Bashkë do të rikthehemi ditën e ënë, si gjithmonë në 7:05. Deri atëherë, mirë takofshim.